Zgjedhja e Ramos për të veshur nga Yamamoto e shoh një gjë shumë të natyrshme me stilin, me profilin e tij. Në Shqipëri bën efekt, jo vetëm në Shqipëri, po bën efekt edhe shumë më gjerë sa ke ne. Por që të qeni tunik, unë mendoj se është një nga nevojat që ne kemi si qeni njerëzore, sepse duhet edhe nëpërmjet stilit dhe nëpërmjet veshjes, sigurisht nëpërmjet sjelljes dhe gjithçka tjetër, ne përcjellim personalitetin ton, përcjellim vetveten. Kemi hasur edhe unë personalisht, po edhe në bashkësi me miq, me kolegë, edhe shkelje të kodit veshjes, domos flasim për institucione, ofse flasim për institucione e parlamentit, është një institucion jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe shumë serioz ku është i detyruar kushdo që bëhet pjesë e atij institucioni të respektojë një kod veshje qoftë të pashkruar. Atletet kanë hyrë tash në trend, është zoti kryeministër që i ka futur, edhe duket që është një trend që është shtuar edhe në aspektin e paraqitjes edhe brenda vetë, edhe për sa i përket stilit. Po patjetër, domethënë por ama për mua është kollare interesante. Po edhe kollare, po luan zoti Rama, luan shumë edhe me ngjyra, domethënë duket që është pjesë e artit të tij, e pasionit që ai ka për artin, që futet edhe në botën e veshjes të tij.